Nisje diskutimeve për buxhetin e vitit të ardhshëm nisi pa prezencën e plotë të opozitës. Në Komisionin e Ekonomisë pretendimet e para ngriti Dashamir Shehi që ishte i vetëm në kraun e djath. Të paktën për atë që mund bëjmë dakord pasqyrohet në buxhet. Mund mos bëjmë dakord, mund kemi ide tjera, po. Ndërsa te çështjet sociale dhe shëndetësisë, Petrit Vasili bëri oponencën si përfaqësues i Partisë së Lirisë. Nuk ka kohë fizike ku të akomodojmë propozimet. Se në qoftë se do duash, supozojmë të themi, një grupe të caktuar interesi, po këtu 6 ditë janë gjithsej. Ministri i Financave parashiti prioritetet në vitin e ardhshëm. Të ardhurat buxhetore për vitin 2025 parashikohen në masën 754.6 miliard lek, arsimin, ku parashikojmë që për vitin 2025 shpenzimet totale të sektorit janë 85.3 miliard lek. Shëndetësia është parashikuar që të ketë në buxhetin e saj shumën prej 76.3 miliard lek. Teksa foli për sigurime shoqërore, Male prezantoi edhe fondin për bonusin e fund vitit. Që për indeksimin e pensioneve është parashikuar niveli prej 1.6 miliard lek dhe 3.75 miliard lek për bonusin e fund vitit për pensionistët. Sipas ministrit Male, referuar treguesve makroekonomik për vitin 2025 parashikohet që rritja ekonomike të arrijë në nivelin 3.9%.